Recycle-Art është projekti i cili po realizohet nga nxënësit e gjimnazit Ymer Dishnica që ka në fokus krijimin e objekteve të ndryshme me materiale të ricikllueshme. Prej gati një muaji, ekipi lëndor i shkencave të natyrës të kësaj shkolle ka grumbulluar materiale të ndryshme dhe me to kanë krijuar objekte të veçanta, që tek tapetet e vegjël të krijuara me copaleckash, shishe qelçi të zbukuruara me fill shumë gjyrësh, apo dhe aksesor të tjerë si temina apo gurë, punime druri si shtëpi apo muzeun kombëtar të arsimit, si dhe punime të veçanta si një çelës muzikor të punuar me gosht dhe pe, apo dhe tablo me shishe tapash, janë këto disa prej punimeve të realizuara sipas ideve të nxënësve. Duke qenë se gjërat e riciklueshme nuk dëmtojnë as mjedisin, edhe nxënësit e shkollës tonë janë munduar që të sjellin sa më shumë gjëra të bukura, të cilat përcjellin dhe mesazhe të ndryshme për natyrën. Për të krijuar një prej këtyre objekteve, nxënësve u zhdashur rreth 2 orë kohë, dhe si pas tyre, në qovë se punon me pasion, asgjë nuk është e pamundur për të realizuar. Ideja që në ka lindur është, kemi parë në internet, në përfaqet që idhen në internet, nga nxënësit që kanë patur mendimet të ndryshme, dhe i kemi realizuar, dhe me mendimin e mësuesve, me vullnet dhe me punë më të arishtë zëgjë. Sepse sa më aktiv të jemi në për këto punime, në aktivitetet të ndryshme me shkollën, është diçka e bukur. Këto punime nxënësit i kanë realizuar nën kujdesin e mësuesës së fizikës Donika Nakolovski, e cila thosë se të gjitha ato do të prezantohen në një ekspozitë e më pas do të shpërndahen nëpër klasa, jo vetëm si zbukurime, por edhe për të shpërndarë tek nxënësit e tjerë mesazhin që mund të mbrojmë ambientin duke ricikluar. Ekspozita do të vijë si një dhuratë për festat e fundvitit, ndaj dhe pjesë e saj janë disa punime që u shkojnë për shtat këtyre festave, si pema e vitit të ri e përgatitur me bidona plastik, një pemë tjetër e krijuar me boshe pishe, apo dhe babagjyshët e veçantë me gota plastike.